Ja liruar nga burgu 5 banorët e 5 maj të arrestuar për prishje të qetësisë publike, ushtrim dhune ndaj forcave të rendit dhe përdorim të mjeteve të forta gjatë rezistencës kundër shembjes së banesave. Gjykata e Tiranës vendosi masën detyrim paraqitje. Urdhërohet lirimi i gjithë personave në mediat. Avokati Adriana Kalaja e ka cilësuar si të jashtëligjshëm arrestimin në flagrancë të banorëve. Nuk kanë konsumuar asnjë vepër penale, thjesht janë aty për të mbrojtur pronën e tyre dhe ndaj tyre u vu si mas e sigurimit personal, detyrimi për të paraqitur në policinë tek oficeri policisë gjyqësore. Një herë në muaj, drejt në përfundimin e hetimeve. Banorët e 5 majit vijojnë të kundërshtojnë shembjet e banesave, pa patur një kontratë të dyanshme me bashkinë.